Atë me dëmbrotëm, a gjesi, për më të rajtë smotirin e Hamas, e të më të rajtë shmetë, si karek dhe të bajrë e përshës. Të më të fërë dhe së të rje kërdo. Що біг, а мій дикий, що одно з них терцім. А де де йди сі раз. Момент, момент, візьму. От і ви вонт, от і фарбат едхама, прогрес систем. А дикий, що зі ти тираша підуриш, а раша гаун сайд дет. Jese, it's okay, it's okay, o të përvot në të mek si vëllur, a do të të nërles. E si, e të përvot e të mek nesh një gëshishës, ka kitë të të dhugimi stranëme, u si vedra zabratë se një mëzhë ti. E të rjevë, ju give up, nesh një rëpok.